Shëndetin e zlana dhe ju grotë të dashura. Vazhdojmë edhe sot po ndalë ushtrime dhe me shumë konsistencë, duke mos e harruar asnjëherë balancën e ushtrimeve dhe investimeve në kompani të mia, si në Finland, po ashtu dhe në Londër. Ushtrime që do t'i bëjmë sot janë për pjesën veri perëndimore të viteve. Po ashtu shpresoj që jemi duke na ndjekë edhe grupet e vajzave pe orës 9 dhe 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 20, 21, 22, pra ju e dini që në fort, fort dhe fort, edhe Gjonin. Julia, po të pak mull, dhe dy shumjena i me ndohar, me një mull ndohar, dhe. Dhe dhe përse visë hangra, po, që hangra, visë hangra fjallët e mija. Se e këmë lill. Hajë ti. Unë e Gjoni. Shumë shumë për Gjulli, në kështu për Gjoni, në e djallak. Në draki. Në këllë në hapë. Në e më parë. Hej njerëz, a keni flajt, a keni përshu, vish një ankesa kam për juve. Në ndishtë sa ma shumë, se i stini jem nuk gërë njën kur. E kam i parë ndjenjë, që jemi të nakëshyrë fort edhe jemi bindun që kom vlezën të këtar. A ma i shala bre dalë një se shumë kez dokë në menxez, bre. Se mas i rafi ola për menxez, mu kujtu ta përshëndes Lady Gaga dhe Rihanen, sa ato janë si djeli që qelin qëta menxez. I dua pa fundë. Qka që shumë? Okej, ti projën njësë? Po, qështu e njësë. Ta një në vazhdo. Ti e thu që ato, unë e thu që to. Tani, ko të kry nësa, si të shëti që e kun kry fjallimin, a din, ti e me një mollë në dorë. Qa nga thonë ty? Qa nga do të me improvizu sen, a din? Po dhe, po dhe. Edhe ta shti thu, Gjulia, për dëm pak? Unë me ato, shëti. Jo, zë, më se vi sa hangra. A din, ti, po, që hangra, a din? Jo, ta bëjën e njerë, a je undë. Ti thu, jo, sangra, ta bëjën e apë, dë një mojë. Jo, për zemë, së sa hangra, së përdu, a, e shte sha hangre? Po. Vise hangra fjallë të mija. Oh, a, fort, fort. A një dhe ljotë që nuk ka di qka për mu që ditë. Po, po, e dim, brata. Po, dhe, tani qëtu njësim që një loj fjallosë, jave me gjithë një për mbjullje. A, po, do mu fjallosë. Tani prej që tujtë. Por, ta dhës fjallosën. Qysh? Qysh, jo. Po, më dhe. E, po, do. Ti së të marë të thamë, po, pra! Se ti që aje që gjithë ke dalë kontradiktore. Se ti, gjatë gjithë kohës, bjenë kundërshtim me vetën. Vetën, të të shushi i zgata i fjallë.